SPAK i kërkon Gjykatës së Posaçme konfiskimin e të paktën 96 pasurive dhe llogarive bankare që dyshohet se janë përfituar nga aktiviteti kriminal i trafikut të drogës në Itali dhe janë investuar në Shqipëri. Bëhet fjalë për pasurinë të 15 personave nën hetim, të cilët disponojnë mjete, pasuri të paluajtshme, subjekte tregtare, shoqëri aksionere dhe llogari në banka të nivelit të dytë. Totali i vlerës së pasurive që janë bllokuar dhe pritet të kalojnë në favor të shtetit arrin në vlerën e 5 milionë eurove. Të pandehurit janë pjesë e një grupi kriminal të përbërë me shqiptar dhe italian, të cilët kanë trafikuar lëndë narkotike drejt shtetit fqinj dhe më pas e kanë shpërndar. Paratë përfituara në mënyrë të paligjshme janë investuar në territorin e Republikës së Shqipërisë. Grupi që investoi paratë në vendin tonë u godit në shkurt të këtij viti gjatë operacionit të koduar Moratori. Bëhet fjalë për një aksion të ndërmarrë në disa shtete nën koordinimin e Eurojust, prokurorisë së Posaçme dhe prokurorisë së Firenzës. Në këtë operacion u ekzekutuan 92 masa sigurimi personal, 65 prej të cilave përshtetas shqiptar. Gjatë aksionit u shkatërrua drogë që nëse do hidhej në treg do kapte vlerën e 2.7 milion eurove. Lënda narkotike trafikohej nga Shqipëria në dy rrugë detare dhe tokësore. Një pjesë pasi sigurohej në vendet e lindjes së mesme, eksportohej në shtetet e Bashkimit Evropian, ndërsa droga nga Shqipëria dërgohej nëpërmjet detit për në Brindisi.